Dhe këtë Fifi do të kalojmë në këtë qasë, si që duke se ka nisur një romans të re. Angela, si e pe të gjithë situatën? Më përshen Angela, se do t'jetë shumë korrekte. As nuk dalë do të shumë kunder. Unë Fifi në një nga afer, e kam shumë gjanë, para para kishtë ta themi. Po, edhe ne kemi të gjithë gjanë Fifi, ne të gjithë jemi nga afer. Video që pash të them të drejten, mu duk një qik e stisur. Që do të thotë? Dhe me thëmë publiku bërtiste puse, po mua më duket si kur gja e kishin bërë skenari nga ati që ata do puseshin dhe publiku thjeshtë ra në gratë kish kreti. Po gjithë si, mendoj që shkojnë me njëri tjetrin. Kush e ka kërkuar këtë, le të themi, këtë moment? Të ke qenë Fifi që ka dash të dal haptazi që ka një lidhje, apo mund të ke qenë dhe partneri saj që ka dash që të vëvullën që ej është e imja? Njësoj të dy. Të dy? Të dy. Të bëthon, djali në disin, të pëthën ishë për të një në adrolla dushit, se besoj që ka dashur më shumë në kuptimin që të bëhet i famshëm, se sa të kasë zyrtari zyrë. Një mardhënje, thot është vajza ime, i ri unë në kramë, mund të ketë qënë dhe kjo kërkesa. Unë besoj që është... Fifi e shumë e lakuar në këto moment, mund të ketë nga cmime, mund të ketë edhe... Ishte momenti të pëthën që Fifi ti jepte një zë gjithë medjave pas lidhjeve dhe zgjidhjeve të saj të shumë tam. Është lajmi që Fifi është lidhur, apo është lajmi që Fifi është lidhur me ish burin e Androlës? Është lidhur, ndajon. Unë mendoj që është lidhur me ish burin e Androlës. Dhe lajmi që Androla i kishtë dhënë like videos, ishte bërë prap një lajmë tjetër.